Brenda Partisë Demokratike duket se përplasjet dhe tensionet jo vetëm që nuk marrin zgjidhje, por vetëm shtohen në nivele përçarse. Pozicioni që antarët e Selis Blu tashmë duhet të mbajnë është i vështirë për të zgjedhur. Një pjesë e demokratëve të zhgënjur nga lideri aktual prej 8 vitesh, Lulzim Basha, po kërkojnë shpëtimin e partisë të tyre nga lideri historik, Sali Berisha. Një pjesë tjetër e madhe e demokratëve vijojnë të qëndrojnë krah Bashës, duke e mbështetur atë e duke konsideruar Berishën si të shkuarën e kësaj partie. Akuzat e hedhura nga një pjesë e bazës demokratike mbi Bashën, tashmë përforcuar edhe nga fjalimet e Berishës, flasin për një bashkëpunim të mundshëm midis Bashës dhe kryeministrit Rama. Edhe në mbledhjen e fundit të Selis Blu ditën e diel, përplasjet më të mëdha binin mbi këtë hipotezë. Ka qenë deputeti i PD-s, Oert Bylikbashi, i cili ka drejtuar akuzat të forta kundrejt kryedemokratit Lulzim Basha, se po bën pazar me Ramën në lidhje me çështjen e vettingut të gjyqtarëve, në këmbim me reformën territoriale që duan demokratët. Partia Demokratike kërkon një reformë të re territoriale dhe synon shtimin e numrit të bashkive në vend, ndërsa socialistët nga ana tjetër kërkojnë zvoglim të tyre. Por sipas Bylikbashit, Basha po bën marrëveshje që të shtojë disa bashki në hartë, ku shpreson se mund të shtojë votat e demokratëve dhe në këmbim do i jap votat e nevojshme qeverisë që i duhen për të shtyra fatin e vettingut. Deputeti demokrat Bylikbashi në statusin e tij në Facebook shkruan se Rama dhe Basha po luajnë si tregti me kuajt, kur në fakt opozita duhet të fokusohet në ndryshimin e një sistemi të ri zgjedhor që të mund t'i garantojë asaj votën e lirë. Akuzat të tilla mësohet se Basha i ka konsideruar thjesht ordinere, duke bërë thirrje të mos pranohen presionet të tilla pasi janë në dëm të bazës demokrate. Përplasjet edhe më të ashpra nuk ka munguar edhe me deputetin Flamur Noka, i cili që me përjashtimin e Berishës nga grupi parlamentar, doli hapur në krah të tij. Në përfundim të mbledhjes, deputeti Noka e kritikoi ashpër kryedemokratin Basha, ndërsa tha se konfirmoi fatin e karrigës së tij dhe jo të partisë. Duke komentuar debatet në mbledhjen e kryesisë së grupit, Noka tha se Basha i bëri poshtërimin e radhës antarësisë dhe elektoratit të PD, duke e quajtur atë lum. Basha mbrëm në mbledhjen e grupit e kryesisë grupit parlamentar i bëri antarësisë dhe elektoratit Partisë Demokratike duke i quajtur lum. Askush nuk ka guzuar as Fatos Nano, as Edi Rama, as kundërshtarët më të egër të kësaj force politike të konsiderojnë qeverinë e Sali Berishës si lum. Edhe pse në periudhë krize tashmë, brenda PD-s, Basha vijon i qetë detyrën e kryeopozitarit, duke sjell në vëmendje sërish betejën e hapur me liderin e mazhorancës sa i përket masakrës zgjedhore. Nga ana tjetër, Berisha po punon me foltoren e tij në kuadër të lëvizjes që ka nisur pas përjashtimit të tij nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, me vendimin personal të kryedemokratit Lulzim Basha. Të dy kanë hyrë tashmë në një përplasje me njëri tjetrin, ku ish kryeministri e akuzon për shitje të interesave të PD, përfitime personale dhe bashkëpunim me Edi Ramën. Vet Berisha kërkon një referendum me 1500 firma për të mbledhur kuvendin kombëtar të PD-s dhe për të anulluar vendimin e marrë nga Basha. Ajo shka vjen e re në këtë vorbul lëvizjesh është iniciativa demokratike nga Fatbardh Kadili. Personazhet që bëhen pjesë të cilës duket se nuk duan të jenë mbështetës as të Sali Berishës e as të Lulzim Bashës. Më 28 shtator, Kadili propozoi një opozitë re, konkuruese dhe të pastër, të hapur për ata që kanë ide. Grindja e brëndshme që përjeton Partia Demokratike, përplasja e dy kryetarëve, përçarja në antarësi, po na shpenzojnë energjitë tona politike, po bjerin moralin ton politik dhe mbi gjitha po na nxjerrin nga misioni për cilin ekzistojmë. Dhe jemi besuar të bëjmë opozitë. Ne besojmë se asnjëra palë nuk ka përgjigje në dur, asnjëra palë nuk bashkon, nuk shton, nuk forcon, nuk fiton.